Pas ngjarjes së shumtuar në derbin e Shqipërisë mes Tiranës dhe Vllaznisë në futbollin e femrave, dy klubet akuzojnë njëra tjetrën si nismëtar të këtij sherri. Së fundmi janë publikuar dhe pamje më të qarta nga skena e tupshme ku vajzat e dy ekipeve si dhe zyrtar të klubit përleshen me njëri tjetrin. Një ngjarje e shëmtuar dhune dhe aspak sportive u regjistrua në ndeshjen e futbollit të femrave mes Tiranës dhe Vllaznisë në kryeqytet. Vajzat e dy ekipeve si dhe zyrtar u përplasën fizikisht në kompleksin Skënder Halili, duke dhuruar një shfaqje aspak të këndshme për të gjithë dashamirësit e sportit. Bardhë Blut akuzojnë Shkodranët se ishin ato iniciatorë të këtij sherri, ndërsa theksojnë se drejtoresha sportive e klubit, Edonisa Aliu, portierja Delvina Dyrmishi, si dhe futbollistja Flondra Berami, janë dhunuar barbarisht. Ka qenë vet Aliu që ka publikuar disa pamje të qarta nga sherri, ndërsa shpreson tek zbardhja e plotë e ngjarjes. Nga ana tjetër, Shkodranet me anë të një postimi akuzojnë kryeqytetaset se dështuan në mbarvajtjen dhe garantimin e sigurisë për miqt. Sipas tyre, ato u gjendën në sulmin e personave të ndryshëm që u futën në fushë nga të gjitha anët. Do t'i rikthehemi edhe një herë lajmit të cilët ndoqët para kësaj hapësire publicitare pra për përleshjet që kanë ndodhur në futbollin e femrave mes Vllaznisë dhe Tiranës. Unë do të kem në lidhje të drejtë për drejtë në këto momente zotin Lazer Matia, që është presidenti i ekipit të futbollit të femrave të Vllaznisë. Zoti Matia, përshëndetje, faleminderit shumë që jeni në A2CNN për të folur për këtë situatë as pak të këndshme në fakt që ka ndodhur në këtë ndeshje. Përshëndetje, ju falenderoj edhe ju që kërkoni të nxjerrni në pa të vërtetën atij skandali, sepse është një skandal i përtej masave normale. Padyshim, të gjitha pikpamjet, qoftë të Vllaznisë, qoftë të Tiranës, janë për të dëgjuar dhe janë të mirëpritura në media për të shpalosur të gjitha argumentet e tyre, se përse ndodhi, përse përfundoi kjo ndeshje aq shëmtuar deri në konflikt fizik mes vajzave, zoti Matia. Për të paraqitur kronologjinë e këtij takimi dhe kësaj maskarade, normalisht do të ishte mirë që të ishte çdo gjë e dokumentuar, e filmuar, ashtu siç e kërkon edhe rregulloria, që të ishte policia rendit në organizimin në rrugën e sigurisë dhe sigurisë stadium, të kishte kamerat ose të ishin të disponueshme kamerat, se mund të kenë qenë kamerat, megjithëse edhe ishte terreni dhe ambienti shumë i lartë nga shiu që po binte. Por po t'ishtin të gjitha masat e marrën normalisht, nuk do t'ishtë kjo situatë, sepse jo këtë federatat, FIFA, UEFA, ingredë më të madhe, organizimin e ndeshjes dhe marrën e masave nga ekipi vendas. Kjo është gabimi i parë dhe nga ky bërën edhe çdo gjë, sepse një ndeshje e tillë, pavarësisht se futboll femrash, një derbi mes Tiranës dhe Shkodrës, në çfarë do të niveli që tjetë, nuk mund neglizhohet, nuk mund të qatë një fush të tillë, edhe nga vetë pamje që ju po nxjerrni këtu në ekranin e televizorit tuaj, shifet qartë që nuk është një ambient për të luajt një ndeshje e këtij niveli. Po të ulini pak më poshtë ju, tek para se me shku tek në fusha, të futni vetëm në ambientet e brendshme të këtij kompleksi, në llomat e zhveshjes dhe në dushet e këtij ambienti, do të ishte një tërë i vërtetë. Prandaj, që këtu fillon vlerësimi për këtë derbi, për këtë ndeshje. Unë nuk uroj edhe uroj që mos tjetë me dashje dërgimi i kësaj ndeshje në atë terren, sepse para 2-3 javësh po ekipi i Tiranës me ekipin e Firit luajti ndeshjen në stadiumin e Selmastërmasi, kurse me ekipin kampion të disa vite në Shqipëri dhe ekipin që janë shumica vajzën kombëtare, do të kishte një respekt më të madh edhe një vlerësim shumë më të madh nga organizatorët. Edhe dështimi i kësaj ndeshje dhe gjithë situata ka ardhur nga organizimi i papërgjeshëm, edhe uroj që mos jetë me dashje e ekipit Tiranë. Përveç, okay, dakord. Këto ky është organizimi, pra problemi thoni ju buron që aty organizimi, terreni, kushtet. Kush e inicioi në informacionet që ju keni gjatë diskutimit me vajzat, kamerat e tjerë e tjerë, kush e inicioi këtë konflikt të përleshje, zoti Matia? Si, pra si nisi, si... Nuk është nevoja me pyet as vajzat, as me pyet as një person që kam qenë prezent aty. Okej, po. Edhe ta sharjon se si ka nul, do të prejkum vetëm pjesën e incidentit, nuk do të diskutojmë historit e vitit tjetër, sepse aty ka një bërim, sepse edhe vitin që ka lëri, po kjo ekip, në këte fush, ne kemi pas problematika, por jo të kësaj natyre. Sepse e lidhi pak me vitin tjetër, sepse në tribun kishin sjell drejtuesit e Tiranës,
disa djemë të rinë, të gjithë të, në efektin e alkoolit, me shishe qelqit në duar të gjithë, nga 3-4 shishe, birë peroni, se mos pojbe reklamë dhe kësaj kompanije, në duar dhe të gjithë jashtë kontrolit, ofendun në kërë, me ato fjalë banale që përdorin edhe në ishin e qunave, ekipin e Vllaznisë. Këte ne pat me ngrit, por me që mos ta dëmtojnë imazhin e futbollit, femra ne nuk e bëm malë, ngritëm edhe problemin e terrenit, por kjo gjë ndodhi edhe këtë vit. Se si ndodhi ngjarja, është kjo edhe nuk është tjetër, sepse do të ishte një turp i madh për gjithë secilin, jo për një president ekipit që të devijojë ata që kanë ndodhur. Në këtë ndodhi normalisht që mund penalizohet edhe ekipi jon, sepse aty është një përfshimje masive e gjithëve. Edhe unë do të tregoj kronologjinë e vërtetë të ndeshjes, sepse edhe vërteta mund të jetë me faj, edhe vërteta mund të ketë gabim mend, edhe vërteta mund të penalizohet edhe pse është e vërtetë. Në minutën e 20-22, eksakt nuk mund ta them se nuk maj, se aty s'ka asnjë element jo të shohësh tabelën elektronike kum, por nga ato bisedat që kemi bërë me stafin teknik, që ka qenë minuta 21 diçka të tillë kështu. Një faul para bankisë Tiranës, ndaj lojtarës tonë, faul e rënd nivelit të nënshkimit. Megi lojtari Megi Doçi bie në tokë dhe në këtë moment arbitra jep faul, por nuk e nënshkon lojtarën e ekipit të Tiranës me karton. Në këtë moment bankia e Tiranës, duke qenë afër vendit ku zhvillu fauli, protestojnë për Megin, jo për faulin, por që Megin ngrihet në kamp. Ne nuk kemi pa gjama tepër sepse aty në moment janë vërsur lojtarët e Tiranës dhe lojtarët e ekipit tonë për shku tek incidenti, aty ku duke dhënë pamje, se aty është edhe burimi i incidentit. Edhe vajzat ne nuk kishin fush pamje nga bankina jonë që çfarë se njerëzit dolën para dhe ishte kohë me shi dhe me çadra. Edhe vajzat u bënitën Megin, unë duke kam parë realisht, s'kam pse thënë një gjë të tillë. Edhe unë i parë që isha edhe në qoshet bankinës, por edhe vetë nga pozicioni që kam në ekip, qëllimi vetëm ishte që të shkoj të largoj Megin nga situata, sepse në mënyrë të vazhdueshme e ngacmojnë këtë lojtare, sepse cilësia e saj dihet dhe karakteri i saj dihet, e ngacmojnë në mënyrë të vazhdueshme dhe unë i kërkova që kjo të shmangët këti debatit edhe të largohet. Ky vetëm që unë kam vërshu me hapat shpejt, po jo me vrapë në drejtim të sherrit ku kishte fillu. Kur kam arritë që aty rreth 25 metrë, 30 metrë që të ishte nga bankina, kam dëgju fjallët ma banale nga stafi dhe pjestar tjerë për te stafi se ishtë në jashtë bankinë shumë persona civil, meshkë kërësisht dhe lojtarët, fjallët nga matë dyta në drejtim të Megit. Kjo ishte një moment i shkurt, edhe unë personin që kam njoftë, të vetin person që kam njoftë aty në jashtë bankinë, se afër bankinë si ishte gjalli presidentit. Edhe jam dëgju me këte fjallë, atë vjenë turp me këte që flitë një më, kemë dhe motor, atë vjenë turp, edhe nuk ka shku fjala në fund edhe ka gundit mu një person nga mrapa. Unë nuk e di se edhe po ta dija do ta deklaroj. Ju kanë qulluar dhe juve zoti Matia. Goditjen e parë mua më kanë dhënë nga mrapa. Pastaj aty është bërë një rrëmuj totale sepse aty ishin gjithë stafi i Tiranës që ku vepruan, aty vepruan edhe u afrua stafi jonë, se distanca ishte e shkurtër dhe lojtarët. Aty është bërë një rrëmuj e papamë në këtë moment. Kjo ka zgjat për disa minuta, nuk ishte asë edhe një element sigurie, nuk ishte asë një ponoj sigurie, jo të rënit, që të nërhyte sa do pak të ndate, pak të shkatron dhe këto. Kjo gjithë shka ka qenë rasishme, ndarja mund të këtë dhe nga lodhja e nërhyme njërit apo tjetër spalë, por ajo që është më kryesore, tashme, mas i ka nëllë kjo maskarat, kjo turpi malë, ekipi Tiranës, në vend që të kërkon të falje publike për futbollin e femër, për ambientin sportiv, për ambientin për gjithë njerëzit që merren në sport, dashmë tepër për futbollin e femër, për masat e pakta ose të themi fare që nuk mori masa për këtë ndeshje, del me një deklaratë të turshme ku nuk merret me çanollin fushën lojës, por merret me ditën e lunës ndaj gruas. Edhe këto tentojnë tash Italia dhe çdo gjë me këtë datë shënume që jemi gjithë kundër kësaj lune, e ashtë patje për ne që merrimi me femra për 14 vitesh, se po të ishim kështë dhënus dhe sa që dojnë me interpretu me një vajzë që unë në jetën time se kam joftë kur, asë kam pas kontakt fizika, vizual me atë përsen, asë kontakt të asë një lojë,
Edhe del në media, e kanë gjetë një njeri në shtatë që ju përshtatët për me parasyru atë idejnë e tyre, edhe e lidhin me dhunën e femrës. Kjo në shtatë kanë gjetë si zgjidhje që të mposhtin Vllaznin, edhe të prishin imazhin Vllaznisë, ose edhe timin personal. Por unë du t'ju them me bindjet plot, që çfarë do të dalë nga hetimin, sepse çështja e hetimit edhe në polici, edhe nga federata, normalisht ata janë institucionet pavarna, janë institucionet drejtësie dhe presin drejtësi nga këto. Kush do të qofë personi nga unë e deri tek i fundit ekipin e Vllaznisë, për gabimet që kanë bërë, për fajet që kanë bërë, për shkelet që kanë bërë, le të penalizohen në maksimum, nuk është absolutisht problem. Por në qofë se ka drejtësi, ai ekip, me atë staf, me ato persone që kanë shkel brutalisht fushën e blerë, kanë dëmtu stafin tonë, lojtarët tona, kanë dëmtu imazhin e futbollit shqiptar dhe imazhin e futbollit femër në Shqipëri, kërkojnë dënim maksimal. Edhe në qovë se dëmtojt futbolli femra në maksimum, marrë një të dëmtojt. Nisë një qka të tile, besoni që do ndodhë një qka e tilë, Zoti Matia, një hetimi drejt dhe konkretisht farë prisni nga federata? Unë besoj të federata, sepse ajo është federata jonë, është federata e futbolli shqiptar, është një federat që është shumë organizume, është një federat që ka qunë nivellet më të larta sportin shqiptar, e ka fund në nivellet më larta në Europë. Unë jam i bindur që federata është institucion shumë i organizuar dhe do të nxjerrin përgjegjësitë, do të nxjerrin edhe fajtorët. Aty ka aludime nga më të ndryshmet, por unë jam besim plot që federata do të jetë një anshme drejt për drejt, jo një anshme për anuas nga ne, as nga ekipi vendas, për të dhënë një vendim edhe një dënim atyre që e kanë bakë të maskaratë. Unë çdo gjë mund t'ia lëm fushë lojës. Por në qovë se kjo është një organizim që ta qojnë ditën e dhunës dhe e femrës. Dhe një përshën që 14 vite të këfemrat e kanë qurë që ta prishin imazhin e klubit ose edhe personi ose timin personal, këtu kanë gabu shumë rëmë, sepse në qovë se ka një person në Shqipëri që kam shtetë femrën, një person që kam shtetë futbolin e femrën, jam unë. Kjo nuk është modesti, por jemi të dërum të athemë. Por kjo mështetit që i kam dhënë në femrës nuk mund të kthehet nga disa portale që përdorin ose edhe bakshishe që marrin nga këto portale për të mjetu edhe dalin pas një lloj informacionit që kanë për çfarë ka ndodhur edhe mbrojnë edhe etiketojnë dhe ofendojnë fyjnë me gjithë se ato persona mu mnerojnë po të qosin fyjnë, po të mlevdojnë ato persona do të mbajnë dam, do të qojnë në kanalit tjera, sikur Vllaznia ose presidenti mund tjetë edhe rrëtsisht që usë jam kurë, sepse në ekipin tim tani bëbëjnë 11 vite që kanë aderu shumë lojtare nga shumë shtetet ndryshme, edhe me primi ndryshe, edhe i kam respektu për gjininë e tyre, i kam respektu për primi që janë kanë, edhe i kam shtetë ashtu si s'kanë qenë. Kurse tek Tirana, do t'a lidhë dhe me diçka tjetër t'a mjullin, se s'do të konsumoj koma të ebër. Po, semi dhe drejtë fundit. Po, drejtë fundit tjetër, që të nxjerrin konkluzionet e veta, mund nuk më intereson absolutisht Tirana, por në bazë të informacionit që kemi, edhe se kam pas lojtare të këti ekipit i kam pas i kam largu nga ekipi im, janë lojtare me problemet të mëlla disiplinore, pra ndaj ato mund të jenë edhe përdoruese të substancave ndalume, gjë që do të ishte dëm i madh për futbollin edhe për futbollin e femrës veçanti, qoftë në fushën lojë shkelin këto persona me këto probleme. Kjo është i apeli im, që i drejtohem instancave përkatëse, që persona me këto probleme mos të shkelin fushë, ma mirë të merret sot një reformë në futbollin e femrave, të millen filiza dhe pemtreja, që futbollin e femrave të vitëve të arrinë nivellit e duhura. Falenderoj shumë, Zoti Matia, shpresojmë dhe urojmë që të ketë një hetim të drejtë dhe autorët e vërtet të këti konfliktit të dalin para përgjegjësisë, të marrin dhe dënimin e merituar, ata të cilët e kanë shkaktuar ata. Ju falenderoj shumë, Zoti Matia, për intervistën.